Mediat publikuan pagesat e dyshimta ruse, Kryemadhi kër.cënon top channel. Deputeti e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi ka reaguar ndaj lajmit të publikuar nga Top Channel mbi disa llogari bankare dhe pagesa të dyshimta nga kompani offshore të kontrolluara nga biznesmen rus. Kryemadhi në një reagim të shkurtër thotë se shkrimet janë të financuara nga para të vjedhura nga shqiptarët. Me shkrime, kronika dhe televizione që financohen nga para të vjedhura nga shqiptarët, ka vetëm një rrugë, dhe ajo është rruga gjyqësore. Shihemi në gjykatë, shkruan Kryemadhi.